Terapia e buzqeshjeve. Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zircon, Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent. Transporti i kufomave Addheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti i bëhet me veturë dhe aeroplan. Addheu. Hai, nu, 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 coșa. Ha, Martin, ce Martin, pe ce o pau, bobs? Ha, nu, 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 prapis tu. Ești în prop, meni, zi, me ket. Hai, Martin, hai. Antor, șamo. Cocu, nu, nu, le-a vetu de smar me tax. Pai, bo, san, pisi. El un e bodol. Ci si bona ne șer, tu spia, ne dama, ne san. Me ti-a fi polițil, me ti-a fi batagasta, ne san. Cocu, nu, nu, ma ca vie la scripse. Caca, nu? Cu la mea fantastă, cu la sigură, nu mă ia coș. Vezi și tare, șir, ce știu ane, șir papie. Si som levo tu mă duc. Mi-i fui, pe tot mă sună, ai fac la fie, ce e tot. Stăm și la sigură, în guie, la cât. Tu, nu mă. Cu la fie, ta. Hai, vala, a? Hai, bă, ce-ți să-i cam gol temi eu. Am spus, domnule, tava, cam stim. Aici scrie asta? Po. Calma. E, ne. Tu nu ești era, fali mie. E, mi o așa. A, a. Ai două vezi, așa că e bun. Eu mi-o bat, eu mi-o temi, eu mi-o crută, tu mi-o simt de ta svete cu am. Aeroportul Ciori, e te shumë i mal, ty bëndi shë ata shë asme hi, asme dol, me që shumë atë të mrej shqiptor, të mërën qëtanina, këmë osilë atë në klupa, më zërë. A më zjerë të shku për Kosovë? A? A më zjerë të shku për Kosovë? Po, dhe mas pa jam arzit që me lasht një vlatë smutë këto. Ja, komo në një halë, jam shumë... Dishka për për sotë mundë. A mundës me më një mundë dishka? Edo unë e kom pas, a ula bas, për më kanë dhe, kësha kime bota? Jo, halë, jo, po halë, halë të madhe dhe jam bukur zë jam. Shka ki i marë bërë? Jam në halë, kom gjithë që është me shku të në Kosovë, po vetë se këma kom mundësi me shkua. O, unë jam të shkua pas, për Kosovë jam. Po, kom një amanet me qusë, e kom një njënë smut. Ja, la amanet e pas, prej të harrej, po të kalë zetrej. Po, nuk është sa njëronë, nuk është sa njëronë. Ha! Kom të porë, mi qua, kom kom i në operacion, sonë dhe du të me shku po gjithë që është spital amerikan në Prishtinë atje, privat. Vetë me shku, s'kom kur fa mundësia, jam shumë i ngushtë. Po, e kom i porësi mi qua të porë, nësi jemi në ikonë, mu i mi qënë, ma bëni në erë, valoj nuk të harroj. Së përdi shka me të thonë. Munda me taku atje. E s'bas qofë. Për në unë thonë, e? Po. E më e bashkë gjithë që pas ka lokë se e vlatë. A, bashkë që u prish dy oja, ngo shka për thëmë. Nuk o të ditë ma kush, as shka o nona, as shka o boba, as shka o vlavi, as shka o migja, as doja, as gruja migjës, as hallat, as tezët, që përsho njëri, me dojnë në aeroport, me që pore për operacion të nënës, me nënë një shqiptarë, pa e një, pa e ditë, mi besu, mi të shmu konë të për bisnik, se thujnë, bisnik bënu, a më besë, ja, ja, me si zi kërkuj. Ja, unë për të besoj se e ki kapuqin e barë. Ja, loj, bas ka e më shku një dyma, ku më hongë me qëto. Ja, dhe përshirë është ko, më më bëqit të nërë, valojnë, kur së kome të hongë. Po, më në basë të porë, të ranë nuk janë, me së ta një qëre. Në s'po shenë e kërë. Këtëzej si më duket më shumë se 10.000 sa që? Jo, unë i kom, pasi pak 50.000 i kom, po s'dija ku të zënë të e. Po, më në basë gëmë. Me nërë me thomë nërë ti i kom një gjepë në guqica këtu. Këtu së mështinë, ato ke kënë këtë pojnë. Ja, për shka po tu? Këtë mu? Po së mështinë se hinë janë gjësë për fytë, ja ti në atët, brava. Hinë janë apat. Unë këtë si këmë bo kërkuj. Këmë orë më shëti. Që pasësh një këmë? Në qonë të pasë, në nejë. Me vizë, me këtë jemë regullë jam. Kur gjo kërkuj këtë si këmë bo me vjezë, këmë vjezë, këmë orë për qefë.
Ami bas, me në herë, ngoshka më të thëmë. Paret, paret duke të japim bes, edhe din bes zotit, duke të japim paret ty, duke të besoj. Paret duke të miqunë. Ja bas, bes zotit më smje. Anin bes për të japim, bes tamë, na. Bes shqiptarit. A? Bes shqiptarit. E, qashtu. Anin bes shqiptarit për të japim, miqunë të Gjakub. Ose ja për thiri vlante në aeroportin e. Ja, s'ko në vuj. Në aeroport, a me dola me miqunë të Gjakub. Qësh i kiti mundësit? Qështu shë pasu s'përtejnë në gjithë kohë? Ja, po t'jini banë në aeroport. O kry. Unë e gjojt, a shkërë Kosovë, në gjojt dujmë i gjabim. O kry. Edhe mi qënë. Të kry me ekipat. Faliminesh për ti, ja. Kërë bërë, a të se po e më gëzumë? Për dy sene. E para, që po bona si bep, pa prejt pa kujtu, minimu dikuj. E dyta, po gëzuna që pas ka halo që si gjem. Luma e anon, qëfar gjoli pas, ka qëfar e pas ka rrit. Po duhet, se përshaj në ortu. Se valla është ka përshë sët, qëfar gjemë përshë, menë me zarorë, përshë qërë batë. Hajta mi porët ma shpete hesti. A, duhet me të nxje. Ja, s'ko një vuj batë që më putë bisëti, i shala në unës nuk janë shënë. Ja, ja. A? Qëri, 20, 30, 40... I, që ishme si një? Ami? Ja, me me gjithë qënë bashkë. Kajta? Po, se më shaj familje qënë të punët nalë. Po, arrejnë dokumentë, se sa së vynë dokumentë të tua? Paret, dokumentë asë ka këtu, paret. Paret dhe? I ki këtë 50.000, bëhet zotit, rrugë marë. O kryba. Shala shkon mi e bëma halal. Halal e ki këtë me katë edhe ti e batë. Aja bë halal ti plokit. Halal kuft. Te këtë e në në kemet. Te në kemet. O kryba, së falim mirë shumë. Hajde dhe hajde. Hajde, bërë për të shumë qafë mu. Hajde. Eu, të këshirë e një herë. Kuku, nu, hajdu. A, vau, këshirë e dëngët. Ka, ka, valë hame me në kryin ditë sëdit, që u për të qitë dujonja. E sumit mi besu njëre as vetit, me mnoj, me mnoj 50.000 euro, për nonën. A një kona mu, që vallohi, pik beshe s'kom. Ka, ka, ja tash, shkojnë kom, ja kojnë unë. Ka në fokë, hebi, e, mare Martin, mare Martin. Ha më konë të mëshe, ha mërë e birë, 50.000 euro, hej, kështu jep ditë sëdë. Kuku po gjoli ha i marë të kaka i hojrë, hajt bac, hajt, sigur të ki, aha. Harua mi thonë që aeroplonin e kam ma vënë beno, isho la shumë njaj, ha që delë këtë qëtrahimin, janë më zofë në aeroport, atë punë ma bofë. Jo për që shtu zdoj au ka më orë. E nërë zëti madhë, s'ko kërë gjabilë zëmë, pro me ta sëtë vetë, la ilahe illallah, këpohë bëllukë në, hajde! Hajde, kësë hajde orinë? Po, bosit, po, hajde, amojtë, hajde mira që shenë ja. A më ndullë da. Bravo e këftë. Ajeni mirë. Mirë, që shenë, ajeni shnësh. Me familje, kretë. Që të në thonë dhe? E po më në pasjerë që atje? Ha? Në pasjerë e po më që atje? Jo, pasjeri, më atë ju shkue. E po më në hymi e shkonë, diçka për një gruë, diçka pa pare e shkonë. O, djali mirë, po më ka dhe gruja. A po? Pa. A kini mjela, kini me mjela, qysha? Allah, fëtafta halo, nuk e di që ka i të thonë veç. Se s'pa ta sigurima, s'pa të gjera. Jo, s'pa ta. Dhe vule na e pëndërë së. Asu i mje s'pa gojtëm. La, o, kur për qëtë njeri, shkomin të dira të gjithë kësh. Po, falemnirë si një ordu, jo zëtë i rrujt. Shumë mirë. Rinia ju në qërë. Por që fini bo? Po. Qa mok, qa smok? Allah, nuk e di, do që ropat leshtaj modhe ka njerë qështu, se ftaft ashtë, ku haftaft nuk e di. Pa ja, pa qashtu qashtu. Qështu kini jo, krejta, i kini mija. A, konë të këtë kjerë ka jo, që akona jo. Kësht? Që ajo qi kam pas jerë që i shkonë të shka. A, pa ajo, pa shi ashtë. Shi? Pa shi ja. Pa matëra shi, s'fa shirë. Që të thonë, hajnë, në mjështë. Kësht e për unë? Pa! Që shikini ju, a i kiti mirë nonat e bobat e kretë? Po ty me se kom po që dy ovë zi që atë të bëhesh. Ani, ko e ti një kështu? Këtuj. Shumë mirë, Allah i rujt, Allah i ju bo se vopë që një ordë.
Faleminderit shumë. Hajmë. Ku është ka mirë djali? E nuk ka mirë, që nga dy jo më kthjell. Apo? Po, gipsa ke tukë. Ke tukë. Ty në herë na vllai lysh mi stein me gips. So, shtringa ke fort. Apo? Po ti. A ky sa shu shton ku që nga dy jo vdet? Gips krejt. Po i ri është. Po çera si mos vesh dona as dona ky s'pas ka vesh ky djali në erdh. Ke ftuvet. Da fort. Po dona nuk bën. Si mos e vesh donat. Ja, jo, në TikTok ka qysha. A, ma, ko? Na e Facebook, a Instagram, a ka post? Jo, djoli mirë, ja, ja. A e ke live jo, me Kozmonin e me ta? Jo, më rezdi ku shë qka. Tej, jo, a gjuj ka të. I me mërzit bëll, vëllohi. Bëll i me mërzit, po qka me bo? Qa me bo? Qka të vim për zërët e mirë së ordë? Kush orë? Ka orë dhe gjeli botët. E gjeli? E gjeli. Nuk dhe vetë. Kush e ke fare gjeli? Mana për një gjeli në? Kush e ke fare gjeli? Për një kush e ke gjeli? Garan se i ma ullës të? Aj, kojte a me qka orda? Aj. O, djeli. Thërë në herë më ullë të, o, basë, do njëre me vënë kry. Thërë në herë të, zënë anë anë anë. E kam një thikë, basë. E kithëm sa hëra. O, basë, lumë në basë bërë një ajke orda, djeli. E gjeli nuk vetë. Vetë? Vetë njëre, vetë, thërë të mollë të, na e ka zëna qefin e gjithë. Na e nga mangu pa. Ta bojna s'kan këtë tërë ta bojna. Mirë që t'i orë zëti rujta, këtë një punë e sana, dhe shka. I këna kryna punë këti, s'na ka zëve për qkovit ka t'i gruja. Po dhe i vëlloj për nishkit. Nishkit? Pa. Qko nishkit? Nishkit në Sërbi e njëre. Ja ka kam një në Sërbi. A në Sërbi ta ka mi t'gruna? O, jo, djel, nisë muja nishk, e ka rëg nishkit që t'osht. Me qka ka rëg? Me brella, me koma, me... Kërzatite... A po! Qyshe me konto ne, s'kemi di gjoves kër t'ka kërsi i dera, rapat. Kër na ta kër hini a i Zagori, që po një Zagori, për që a i shkon të dorë, nalë, atje. Nësë më ka zonë ta me se mund ka ik një. A da ti me Zagora? A de? Bo një një. Bo një një. A po a? O që dhjen njërë se t'u kjo? Ha! Shumë mjë vëllohi. A i kini bobat? Unë e gjysë. Se ketë gipsër. A po a? A, gipsër po shka fërkë. E ky halon në kom e kopë. Shumë mirë. I shola e ka ymrin. Kush e ymrin? Paska pjellën e shnësh. A, një këshis që ka ma pësht, i kish pjellë lëvë pa. Pa? Pa, a. E për e djekë. Birja për e stash. E për e djekë. Vizion. Ma keqë. Se kur shkon dikone nuk dim pëse e shku në kohë. As nas me dim pëse e me o për kartë të drejtë. Aj, me dhe ta. Jemë. Ski e qore të maj shumë. Qore nuk kjeva. Shumë jere pa së këtër, man. Kush? Te? Ja, moni së këtër. Kua? Moni është shku bazora. O po? A në këtë këtheje, thëtë nga pjenë të edhe neve, se për që ta shku edhe me morë. Një peshe. Zotë i rujtë atë jelë që një onë. Po e mbate ma rejna orë, që nga këtë i këtë orë në orë. Për me në t'izëm, dhe nga t'in. Po. Zëtë e ruajt, falem njërë. Kusha isa? Miza. A Miza, aha. Aj. Po bre, po. Spije që ka thonë, kur gjatë? Njere ishmi. Qysh? Ishmi. Po. Aha. A da në rëni sa dëni. Vanë nga në kohë. Qysh dëni? Man, shije man. Aj. Po, i ruajt. Falem njërës. Ai, ku me dit? O, a ma spravo aso. Pastaj. Isha me. Hajde, hajde! Hopa, hajde. Hajde, urna. Kënd obi. Hajde, maj vjetër. Maj vjetër, po mos merë torë si budolë, se... Po, me jena këtu. Hajde, mirë se u ka puzu. O, mirë se u gjëtëm. Hajde, ojzet, hajde. Tu ma tjetë, liman e bozi. Si je? Ullu, a je borë fort, si je? Si je, djoli, a je mirë? Hajde me botë, ha? Djoli qozës i vogli. Shola rritëse,
tha, kur një u qoza, a i smut, tha, po ta ap djolin me veti. Alo, heru i fali. Kësë e qësh ije? Kur shush? Qësh e kia të familje, kret? Allohi, bilohet, allohet. Unë e se kam kërkan së djadin, po me konë mirë janë. Qka me boj zet? Qka të vim për i zëti mirë së ortë? Shka je me mërzija, ooo, limano! Valohi, oj zet, po mërzit me bëllë. Allohi, s'kam shka të baj. Vesha që urë zuë për dorda dhe këna satinit vim të pëshuhin. A ka hyp në dorda e fisnikja? Ju. Ja, ja, s'ka hyp në dorda. Po e gjeli. Zëti u lash nëshë, ju dhosht gajrete. Faleminderit se kam shnëshë. Inshallah ja ka falë zote a dy jona tje, u bo banore i gjenetit. Inshallah i zetë po, besa, po mduke që kërkërsa. Allah i gjevrija u konë gruim, se më nështë të përja marë fjallën, po falë bua të fënë, ja ja falë se... Pa të gjevanë që shë jetë? Allah i mirë me batë. O mërzit? Allah i po mërzit me batë. A ke pos grua, nona? Ja, grua ka pos. Grua, se këtë veqë mund që aty hajtë. Ja, grua. Fence dhe benefit e ka pos. Ba t'i lepon. Ja, po, kanë po. U konë grua i mirë, se t'ashtë e ke pos grua, nuk t'a konë me livdu. Wallahi, u konë e mirë një, e nesh me dy, e shpis mirë, wallahi, mi e amor lakmi. Lumit ti me kanë kërnu, e kuku për ty shka t'ka gjithë. I zetë, kur gjësë o kjo dyja? O dhe veç këtë tua, batë. Ha? Jo, ja, mira, vazhdo. Ha? Vazhdo. Kur gjësë o kjo dyja? Pro me to kom fjetë, që rësat për rrimë e ty. Edhe une. E kisha po menë që rrimë e ty une. U mërzite, kur tha pro me kom flejtë me ta. Ka flejtë e gru e ka bo. Pa, pa, nërma. Rrim ta që është për gru. Une po ta di dertin se mu më ka deke jem jo. Po, mati. Ti e po njojt. Valohi. Ani, shka jem e sabër? Valohi, po më një veqërë edhe sahoti mu ka nolë. Natë minut që ka dhonë shpër. Shurë në ta bë sahoti se kese s'ke tash. Po, jo, i zëtë jo veqë me të këshirë ta shërë. A, me që me ta në rejë që apatë? Po. Kësë që e të moki. Qëtë. Ja. Ja, tash t'i bo, ja, valla. Ja. Tash mëse i ka degruja, tash si vynë mua sahote asë. Që shë boj zeti? Ana, bje nëj kush nëj Red Bull, nëj, a ki, ju të bo kush e zbet? U, është a djolli fazlis, po nuk të ko këtu. Kini dollë fore, se pas e kërkan këtu. Valla i zet. Dhe të më shysh. Sa njeri u konë pome. Ja, nuk është mirë me rajt, o, limon. Se unë kam nej të nditin të njera, shë aty. Allohit, njeri lim, s'ke vis një dy drogirosh, këtë që aty. Po, për që ta kesh të t'kallzu, në erdhen mrena këtu. Kur nuk e ti shka thosh, ishmi, iqi, vici, njici... Ti kanë vjedhë kundrat! Mha! Po, allohit, ti murin që aty hojnë e ishën konë. Pa, dojsh, ma si të qaj e qiu që ti murin t'ashe konë. Ato rebuk, atua, atu, ja kishe pa shkel thema, nejse. Ani, ani, vazhdo, botë, se ty se nashtë, a? A, po mërzit e pa ciliman. Allohit, ba. Për kundra? Po ja kundra koja në unën kundrat, po. Pa ti i ke ka poskë. Pa ti i ka kundra? Po, ja, reboka. Gjardhe tero i ka bli. Po, të gjojnë që shkësha. Dhe që izme kom shtin kom, po. Ato mi patrur djoli. Une i bleva shtu online, se tash në melozëm. Mira shumë. Ato se s'ku ka kërkoshtu. Mira shumë, vëllë. Gjardhe tero. Shur shumë. Ishin plish, a? Ishin plish, pashku me pshur gjithmoni, shodha. Të plishit ishin. Valoj, limon, po ta mojshin trupin, vol. Po këtëzaj me prej, këfar që është dhe se lëmëjt. Preke i zetin, preke. Shumë mira. Ani, shka ini me sabër, mërë. Oooo, Simon. Deshta me shku pak të atje, të grot, deshta me shku pak mi është një shkryt. Po s'ka grot, se i ka dhe gruja. Ja, shka i ka grot e ku i shive. Po i ka dhe gruja, se po nanin. Lut ka. Ja, mërë, ju konë plok, për në ashtu kështu. A, shka i ka ndo të reja. Po thua? Po, punojnë mësuse. Po që kam prune pra mu këtu? Po i zet? Oja, hajde bërë. Po me t'jen të burrat. Po, ani. Për të grot, së në shkanë. Janë në shatar eshen, se unë e kesh i këshyra ka pak për birë atë. Për ujo se... Në shatar eshen. Nuk banë. Limon, se tash një me lozëm s'ku ka kërkush. Po ashtu kështu ty s'dvija kërkush se i dolu më fore, je, ashtu kështu po... Nga... Mu martu. Kur? Kur, si të ta e kesh karriken? Jo. A? Jo, i zata shumë.
Edhe unë e thoi shasë shto. Ja, shuaj. Je shakon budol. Valoj po mluz. Jo, jo, shfart. Ani, ani. Ja, shfart. Nuk menaj kopë. Që dënë? Ja, që dënë, ja, ti ki mërzia ja, tuave që dënë, i kina nga tonë nga një dy lutë, ka dy pevoj, ka ma parë si bura. Valla e kishin knoqë. Zvejush, a? E kishin knoqë. Dyjat. Edhe në mërzi që është. Valla e të hekin mërzin, punojnë masajë, që dënë, shkojnë në masajën një ftujna, edhe uj, për zet. Ty e ka anë anë. Edhe sa hotit të qëhët anë. Uj, se tu. Ha. Një herë kom thonë një dhe nuk thej në masë. Ane, ane, ja, tedin. Ja, shfarte. Tedin. Ja, shu. Ane, ane. Ala, ili me dvejt dishka. Fali, zet. Se tash nej, kok mis. Fali, zet. A mos kiti nej sa? Jo, jo, jo. Apo do me dojnë qëto se ti poja dishe rrenin? Jo, be, ja, mirja mone, mirja mone, ti zet, mirja mone. Vez vazhda ti. Deshta me dvejt dishka, limono. Fali, zet. A mat mire ko motorin, mat forte ko motorin, fa veja. A, ko o pelle? Se po thonë o pelle, kurizion e mytë o pelle? Oj, zet. A? Më ke zonë ngosht. A? Jo, mërë mësë ngosht. U, kom dik. A, po, u, po, të kërkoj folja. Gruja të ka dega të ka pri shkjerre. Oj, zet, i të shtenëru, do t'jo li mirë. So, unë e ka mërzi edhe kjo, nuk e di shka të vitë. Me, ma, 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 se po... A, i ka dhe gruja, kjerre ju ka pri shtes. A, të ka pri shkjerre, a? Kush? Kjerre. Ja. A. Jo, kjerre në kotë mirë. Po, po. O, bu gruja m'ka dik. Po, po, e di, e di, ane, zotë u lësh, nëshë ju dhosh gërët, i sholla ata në lule gjenetit, i sholla dhe ti shpejt masojna, shka ki me botash, kjo dojos është të kërkujna. Halo, pa e mërës është, a? Po, ngoj, që është të e moj gjithitën e gohë, cuslën, dhe, qërë, limano, e kam lënë dohonin, pi që e kam lënë dohonin, pi i këbër njës kam jetë në mu. Po, doj, kërës A për me hek, a? Jo, jo, pësës me hek. Ja, s'mu e rip, bona nervoz, shumë. Po ma mirë pje cigaren se këto për mojnë. Ja, dhe po grot e holkit. A, unë mas grove të holkit, unë qërë e pishim ka di gruja, kam pështu. I zeta po flan me to? A, po, a po, flan me to? Po, po. E notën? A? Notën? Nuk e hek i kort. Po, ja ka njës dhomë për mingre për pora. Se thoi nuk është mirë shumë se... Dhomë për mingre për pora, po. Kamera, a për merë pak. Oj, zetë. Se ngut njerën se i ka dhej gruja. E di, e di. E mështë edhe për cucla. Për shatë punë njerë dhe unë, o, valoj, më dash me hek Marokin e grus, merë cuclen moje se. A e shatë sa hatin e lajile. Uaj, zetë. Uaj, a. Qushjeti kështu? Kur shësh? Po të shohë. Vejan, tuan rrugav ti kjyr grote katunit qështu. Nuk ka grot katunit që nuk ja di edhe bëjnat e kumbilizonav që farësh i kanë. Ti këshyr për dritore, dalap dritore, oja... Qështë mi kallëzë që ja ke këshyr edhe grun? Ja, kur, si motrën ja, po. Si motrën teme. Valohit, bilohit, po t'kallëzoj fisnike, e bo me mirë, a, ja kam njuf bobën, ja kam njuf bobën, sojnike ka posë. Nuk je konë ti për ta? Po thua. Ja, ti je konë shenë. Po thua. Po, dajmë je konë, a, ti je konë, ti ke posë marë... Nëjse, s'pë fulli. Po, po, jo. Ma mirë mas me fulli, se knoqë e krejtë. I kaltë mas shkinë o vokonë, dajmë. E di, që është të thojnë? Ky, kur ka knus në zhona babiqi, ky i ka nejtë të koma të shitë porë. Ky krejtë tukën e bobë, së shtu e ka shupë. E di. Uaj, zëf. O, hajde bërëm. So dush rrimë. Nuk ka mirë që të fjollë, që a i të thonë? Po, ja mes ku ka kërkoshtë të pëshorta. Ja mes, nuk ka se vish në kukë për këtu. Liman. Se jam ka du mu shu, po se one ka mordh, me ta shnur shkryt. Allahi, shpërblim, falem njërë shumë. Mos shkon menja se ka mordh për nëjë interes. Ja, ja, shfarti. Për kur zhonë s'ka mordh, për në pash punësi që të zharë dhe tërë, se mi ki bërgj, me milosh të ashti, se nuk i dihet, a peshe, gruja ju të afo, prom kam flejt me ta sot dish. Vajza. Pa prap, sot je njesër des, bu mjesën porët pa mordh. Vajza. Zdejk nesër kjo, ja. Edhe ato e mshelim, sa ti mshelisht e dit, e kryim edhe atë pun. Se dy pulla ti pa ta morë. Po, dy pulla më ti pa me të bërsh. Po, e di. Dvjallë ta e të bërsh. Kjo smet edhe ato e ti kryi. Ja, sot kam shefi me dhonë. Ja, me që ki mundësi sot me me kryi, se nuk i dihet. Yes. A do me zgo shumë të pomena? Kjo smet një 3 dit. Ja, shtot moje. Po, shtot po më dullash knoshmi, po.
A vjen ti me hongër? Po. Pëlqeve Isa. A? Pëlqeve. A kë për me hongër është nën, çfarë? Aha. Kë po të kallëzoj doshin me gjithë bogla ta han, çfarë? Me gjithë kokërdhia. Se është i hos kë. Po është edhe një joni te na çështë valla. Po. E çore, mos qet për çdo ditë gollash. U krye. Apo li. Për se dia thash më herë, çore. Limon. Po. Nesër shqetësorma, mas nesër pasul me mesh thot kam shefone. Tani në rëna pak kumpira me pull. Po që të pullat e katunët që jo pullat shërit kamionit po ju vjen era. Po e zatë falem njerë që kje. Si jo mësorë dush vijun e mës të kushi jena na sësë vijun e për të jos. Falem njerë shumë. Së du në të ti të njesër të une. Zotë i truit, falem njerë. Ja, ja, une po shonë. Qu i zatë. A, thash mës për të me dojnë. Më do kërsi të ti jo. A, të më thirë doja në ashtë të kohë. Shkova se pasuar doja. Hajde, zotit truj. Shtu këtheu se bane, jesë zvjekush, ashtu kështu vishke. Falem një shumë. Hajde. Hajde. Zotit losh nësh, e i shola, tuk, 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 mere tjetër në fil. O, zotit losh nësh. E u vasht nga i ret. Ja se ljo dho në fort për gru tonë, po abëdin. Hajde, hajde, hajde. Hajde. Pip. Rikputat e për t'i vjedhen. Ja, i kam për joshtë, në smi vjedh kush qinë, zotit minja. Ja, nuk o met. Nuk o met me mojt po me mu. Hadë ba cabi, printe. Je, hinti. Po primar, bur mu s'mon. Ju pas kje që kam. Zdip se mura. Hajde, Martin, hajde. Po, unë vish limoni nuk e një kërkani këto. Pa, pëse, po që këshyre, vish dhe tu kaka. Ko shre me të ankush. Po s'ka mër kërkon. Pëse ve mure. I ju e lojshirë. Mëse, pështu se këthina në shpifke. Qështu këthina në shpifke? Në shpifke. Një të bon? Sani, PlayStation. Jo. Buta ullu, ne. Mosë shoo, basa. Lepin e qëtë. Qësë i e, e buri forë, apo i e. Qësë i e. Si jam e. Mirë, po mirë, po. Lovë i e mështë, baca bimë. O, ma bimë, shkëtë. Apo i të burë. Haram ka dole. Zotë i rrujt, falem njështë. Shka i me mërzijëm? Valla pa mërzijët mi bëllë. O, zotë u losh, nëshë ju dhosh gajrete. Kufsh është nëshë, falem njështë. Shola jo shën zotë i sabrin. Amen, amen. Habib, që fshi, Habib? Mira, apo mpëshe, që e mirë. O, vashë të qërë. Mësë më paskuan, mirë si shaurë. Ani, falem njerë që i ordë. Ani, më hapo ola më dinirë asë më ti. Mosë, që kësë si shaurë, kur? E, bërë, Martin, kur që kjo dyja? Ani, tu mërzit mërë. Po mërzit mi bërë. Ajo, pe vetë, ha? Kjo dyja e kur kujna? A, se ju t'je vërë. A, pro me ta, sonde që me qiftin e Habibit, unë një mund që të Po që ka të vinë pizdojt e mirë sa ortë. Po jo tjertë, që është një me shletë? Mirë, mirë, e lëmë pizdojt. Djoli së nërë, da? Ja, da, ja, djoli në Zvicër. A, së mujti me bo për letra kur zho, a? Halo, halo, kur zho si nga ti, ko, po... Ja, ti, bështë ka bo ku. Shka kime po, këta djemë këto? Mirë janë, mirë, këta tjertë mirë jemi këto. Shëshër. Ma shumë me djallë tonë në Zicër, me djallë Bacabi, me djallë tina jam në Zicër jam konë. O? Po një 7-8 vjetë në kara me përnu bashkë. Në nga në hapollë. E kur njeva... Ma qërë qërë? Parë jetë për këtu, a i mjë qëshi, a më rëzit e jeja, ti a më rëzit e jeja, qëshi ki, qëshi ki, si gratë. Po, e po me, është Bacabi në këna artu me lujtë sa një, ta shtë të rëzë bratë mos. E kur njeva... Kjo Kur njeva... Shumë për përdekër, ma shumë për kanagjigje përdojnë. Pallim njërë se Martin. Se në karo shumë me nejtë bashkë me asë, e merë kesh shumë. E di, ka ka dhu dhe djolli se kesil shumë. I keni mua shumë edhe djolli të keni mua shumë. O, Liman! Kur na? Nga, se unë jemi drejtë. Hajde. Unë fulli që të kom zemër. Po. Po të rrenë. Kësh? Këshu kjo vlavi jem, boci jem. Ja, Shka s'ka thonë për ty? Shka, bim? Ma shpihonë se kësko, ha? Edhe qërësha për ta? Kur gjës po bëjke me thonë për ty? Ma të hatër këti, kur që shorbet po? Zëtë i truit që i orë, falim njërës. Ma mërëna, së mërëna punë e eme, shëmë tani ty. Psa e mërzit është tja? U, mos falë për izat zotët, se vishtë ka marrë me vete, ma falë malë. Tash mërë, tash unë të me fulë, unë që vekë si jëmë këtu. Shka i një me i dore me kushtë, mërë? Mirë, Martin, mirë, Gjëmë Ja. Lopo, lopo. Shëshër zotit, kushtet i kini mire, renet i kini mire, kanon shpin plot, shëshër zotit.
Ajo vëjmë tosht. Se hajde më shkape po ku jit, më shumë shkape vajton. Ma e nuk i pat, 18 vjeta e mbili këtu hi. Qa shto? Qa shto jet? Që? Ti e kishu... Ka dik, ka dik, pas dik, në hamëm. O, më s'fall, ma. Ti e kishu jetën me ta, o, pas e limon. O, o, e qa shto, shto, ma të jetën për zi. Po shëshirë zotë të kalon shpin plot fëmije, vladë, fëmije, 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 fëmije. Po, kjo e ko malet se i ko dy. Dy hojna. Po, që da? Dy në spësëbona. Ke qyri. Shka me bo. Ko e dit ku ka hinë gjëna kjo nekon? A djollën atje ta një ma shumë ajo shpuntori ma. Vish pak, në kohë se janë edhe finja tjerë. Këta edhe matë mirë janë. E shëshirë zote. E bobo të mirë dhe matë mirë ta janë. I ka fëmijë mirë shumë. E di. I kanë gojt tash, a kanë gojt ka dojt, a kanë gojt po edhe në cungin e të mirë. Si familje, e vërtet. Kanë zoj ke baba aha, për babë t'jujin. Aha, cung, ke për bajin e demë, thëj ke anë. Shkuz, shkuz, a si të thotë nuk qohë, që se janë këta? Një kabili. E, kanë zoj ke për bajin e demë. Po. Kra me t'i pas shpirti. Amen. Thëj ke krejt katunit, ba mirë, e ba njerë, e grunin, e kalamoshin, e forin, e arbajikin, e krejt që kanë pas nevoj katunit. Se u kuan pëntori madho. Ja, shpa më e vërtet është do martet se orë që kjo habibi i apatlim një pel. Bob, se moj e boba pelen. Se me përthu, se boba i ti, vish në hidudit ka ne. Për ka pas marshi bot, ba sabit, kanë përnu marshit, të në herë në konë shpijat me bobja. E vërtet është. Kanë përnu marshit, asit diku shokon pak ma... Po. Se u është me nejt ka shpijat. Ua, su kun përde, ka së përdorësëm. Ja, që është. Qëllën pelës? Boba ta pa dhon pelën. Lyke do mjëllë me morë. Se di, o ty. A ki dek? Dek, valohi. Po që të cigore në unë një kësha, bërë në kofare. Se cigore. Nuk fikës. Valohi, me vene kjo e... Se po korejtës? Jemi hup. Jemi hup, mas qekosur. Mas qekosur. Ka dek, gruja? Mas qekosur. Gruja me shumë. Mas qekosur. Allah hile me dve. Po më kun kisha kojt, brësh. Qa të gërë ke posë? E mi e kje që ju t'jo konë, unë kërë se kësha mojë. Zdi që ka mojë, po kësë konë për matë mirë. Kanë në. Po. Aj, zato. Me që kësurë, se i morë me ta hekë më rëzidë. Une, në përdi e ka shkoj shperë, ju për nëjë sanë, ju që nëjë sanë. Po që di shka, që ka unë nevojë, që duhet, unë, qështë kishkë, e bëj shyhret, e këthej dekën, në qashe. Bëllë mire kje. Bacabibi jeme këtë zonët me do punës mëj këmë ardhë, thash lemar, thash punë, që është mos më shku të bacaleman, thash më shku 5 dakika, edhe ku ishi me ka tunë edhe krejtë sene, atër e mora me zartë, e mora se me një shumë. Smarë ke valla. Kure bëj shaman këmë të orë me po hajnë, po i rrëdha, ta është vlavim ka shti. Vëllaj, së cigare prësti paske. Po, a? Ja, be. Filqit po m'hinë edhe me nërë me thonë, të klinat në vi. E vërdet. Shumë të sirë të shtirë më ngrej. Dhe me pos takot me ngrej. Vëllaj, takot dikush pushit, kushe ti zdvyjnë madhen pas takot vetë mo, u bu. Aja, felni se unë përshuaj. Qa me bo, Martel, që lujnë do që ashtu. Allah hile me dvetë. Qëfar taksirati pata, shush erë dhe gjeli asoj fisnitës? Pi kanë zemër, psa? Valohet se ma mirë u kondo, Martin. O? Ja rrëke një farsë muje nishki. Ma mërë prizat të zotit? A, nuk i lave në kondisht tak. E quëm në përmjek, e quëm ka mos lamë. Se në gjesh e pak? Valohet në gjesh o abiben të na unde. Po, dika. A mujt me shu me nëjë doktora, me nëjë sen me lypi lash, në kundë se i lash i du të mu lypë. Skemi lonë venë, pe që o martin na për mjekë, na për doktora, na për krejtë. O? Edhe... Si u shojke i lash, o? I lash, s'ko, po më ka me të pikë një punë, më ka me të pikë. Ma vunë, ma vunë, ma vunë, ma vunë. Po shka e që i shëbë në për mjekë, ma shashtë të... Se mi ka ishë të shpija... U, të shpija kemi mjeku bëllë. Qka u lypë neve kemi mjeku bëllë, abi bo. O liman! Urna, beb! Po du me të kalëzhu një farë heqoje, një farë priqe. Hajde! I ka rohë këti nga për të pomë, nga për kësë sanë është ka kërë rejnë, po sabim. Po, bu kështë të fulle, mo. Valla, be liman, po të kalëzhu drejtë. Nirë vajtë më shku me shtë qëropë lehtë.
Po da i mi rrit me shtë qero, po, habi. Pa, në unë një kështë të një të smadë, po tjera unë pëski. Ja, gruja mi ka i dis. Mi ka maru gruja dhe së një hekon. Qysh, be në unë be kështë për vjemorë në këmish, me pulla, një lek, pal tëll me vis filës, qera pleshtë për ti. O, bib. Bash, has, asi, katonor. Katonor i mi kona, hëndetan. Hëndetan i mi kona. Po, po, e marve shabit. Katonor dhe unë jam, po, vishna pak ma nëm. E, ku kështë të thonë, dathe, se edhe kruna. Dathe, pe? Ja, lasë një jekam. Jo, dhe shkoqor pa i to. A, lo, lo. Liban, dash për të kalzu, sa o për të mirë tonë. Me asë kesh për të thonë, dathe që shërëma, me së që shërë. Ja, dhe abim nuk më imi dothë, më sa më ngashto. Ani më ledhë pak. Që? Që është? A, për në mishtrimë. A, lo, pa shi, ja. Që e bëqëra optimia? Ha? Liban, për du më të kalzu. Qëre Liban? Hajnu! Me të nashi për të modë, se kum pira se e shumë. Mu ka pje gruja, a? Hajnë të bërë që, a, i, po, me psa, po. Po s'po të qënë mësit këja. Ngëm! Një unë që shtu kishë pas mu gruja, a mo ketë si ty. Tipër. A, në përmjeka! Hajnu! A, nikë një janë Biligrada. Ka mësë mas me omi, i thët një mjekë që e në Suhedi. Ku? Në Suhedi. Haj, haj. E qenaj, se pare kishë posë, jo si ti fukaroj që të përshë. E qenë, po, kur ta qenë mjekë të thëjnë, që e në shpisë e kjo mo, o këthy para dyja. E bjen, bjen po, edhe martë për me ukon. Mishem të bo sërë e dy. Ani, ngëti. Ere bjen shpi, hajnë unë, bjen qatë natë me ro, shka me po gruja ti e mloj njërë. A, finë, fa, finë, gjatë natë. Kë e këshyre, e këshyre, a e e thët e kopin. Tha e këshyre, thështë ke me dikë, se me dikë në një kush. Ta mloj e dhe sonte. E mlen, lije që e mlen, përja që të një në komë, thët mësë drijo të dënë. Edhe fjajnë që i zhe gjumë të një sabanë, sabanë, kur qërët këtë maqini, këshyrë son ploka, këshyrë kohën gruja, kur të në prezure, këshyrë gruja në fund të burët, të fshia burën. Edhe këtë del, jashtë në balkon të janë njësë kohën, au, au, në zonë me lëtë, i afrojët gruja për Martin Sahion, i afrojët gruja ti, sa shak, jo ti njërë, pëse pokojnë, që unë e mirë, jam, jëmë qënë mirë, dhe të për ti jëmë gru të kësha di që quhet, bëbë e më qështu ka posë mujnë si tonë. Pa e kësha mlu edhe ato me qime me argonë se kësha lu. Po asë. Anë, anë, falë, falë. Hëtë që po shtrinë. Ajte ditë më shkaj të fullë. Falë ti, unë qështu, kur jetë një pa mua abet, japë ka një renë. Po jetë edhe në renë të qia, o, baca bibë. Pse, mëre. Po ti nuk je fmi mërë tash. Pasa dhe manë. Falë, mërë Po me pashuna për mjek marë burë mi paneli. Leta shu dek. Shoshir zotë, po jo, ta shpegji. Aish, o do është në amë. Jo, do e kemi qua martë, në s'kemi lënë vëmë për qua. Shoshir zotë, kjo me dore i një mirë. Mirë, zonë bizdo. Gjem të punu po, këtë gjem të kishë në përpunë në krejtë. Në ka dyqenera. Gjallin atje ajtë të punu, shoshir zotë të është. Qa është të është? Tirene t'i ki mirë. O, Liman! Me palypi lashin. Fal be fal, Liman, që shpe në një kohë shalo, u dhe me lëmë për je. Ko ka të banu dhe më shkë? A? Ku? Një të është bubreca të dira, po kur e dhe. Bobe, babë gjësh kemi mojtë. Paj, bobe, babë ka ndjeku, po. Ka pe heke një fasad një. Ja, ja. Nuk e prish. E ka hishin e vetë, o da ka hishin e vetë. Jo, për shfa, ku e ki a gjokin? A gjokin është në qashat, dhe qashat. A, hamon. Ajo shpi që s'ka od, ajo s'është shpi. Hane, do në konë qështë. Mja pa, sot ka doktor të mirë ko. S'po mona e qenë. O, qenë. E mojmë ka një kanere, e mojmë. E, mja pa lypi loshin, doktor të mirë ta shkandol, po kryjnë shkull të atë rritë. O, Martin, me t'ka dhudit. Valoj, vesh ti u rritë se praktikë. Me t'ka dhudit shka. Ja, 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 një gjyllë polë zdinë me t'a dhonë. Ju be dijun. Me t'ka dhudit shka zdijan besën. Ha, dhe harku. Une ja, ky nashta. Djoli që zvicër. Ti me më thonë ujë për shkën të poshtë. Dale këshirë me su këthi për pjetë. Ka për ujë, që shka mujtë, e dhe që letat gotë i ko... I ka i... Po, shushirë zotit i ka afru. A momin, e poshtë me rapatë. Edhe për telefonë, thotë, bab, ti kom bo 50.000 franga. Sa? 50.000 franga.
thotë s'po di për kam e qu. Qe qfar e vlodin? E thirë babën i frimit, në telefon, hajdo, lavdër dhe, i ku mbo 50 vitro, ti gruja i des, e gruja ti, a ka pas në unë grunë tonë. Qërë mos pa vjenë, ku është këdino? Qe qfar e vlodit sërë? Ja, ani, ani, hajt, vazhdo një ndishi ma mirë. E dhe që e djoli del në aeroport, Martin, e gjoni farë ploki me ka pështë borë. To orë për Kosovë, bë laf me ta. E dhe të kam rostin qështë të qështë. Kebe qështë rëjnë. A për mërë, thëtë 50 minuta. U kome pjarë ka pështë borë, me dhësë që e këtë. Ja që popë se kam në unë smu qështë të qështë, thëtë, bez zotit, thot, jo bez zotit, jo veç bez tamë. A e kishtu aprejnë vend, jo liri, se ka morë veç, ka i ka thonë. Shkytu. Ja, djoli porën, me kofertë. Po edhe djoli a gjami, i ra o mërzia shpejt. Po o mërzit për nëndë vetë. A se ka morë emnin kushokon, a se te kokon. Ja, porët. A shpedit? Vishpak të vetë, shpizu ka merë. I merë 50.000 fron nga i ploki, o, Martin. Për më me i pru muhe. Hajt, hajt. Edhe, qa ka po? As mu ka lajmru kur, i muar 50.000 fron nga i hangër. A pe di ku shumë? Me mujt me dit, më fal një shpreje, Bele Valha, je nonën, po për te nonë. Qëre me shumë së shoj? Une, qëre, jam kënak temen, liman. Djoli i kam njetë si vorra kilbin. 50.000 fron nga për nonë së mund i ka qua. U qua i plak, me një ka poshtë borë dhe ka mashtru e thmin. 50.000 fron nga o Martin, liman, na i ka fshi. O liman, o namil, të prapi. Liman namil, ngë namil. Hajnu, me sho, me shoj se ki bot do vjetë. Valohi, jo me sho, po nejse mu. E, ti mu konë buhur e gjonë kusho, a pe di kusho? Kismet. A pe di? Dosheja, po më qojnë gjami. Ja, ti bërë në defku. I kom dosheja. Aha. Jo dosheja, i kom, po. Aha. Nuk kom e po detaj që i ka morë ku. Ah, kështë, kështë, a i ka konë nënç. Ka o konë budoll. Gjallyët, pa një, pa ditë, në aeroport, o, ti me ka pëzborë, meri që të po, po që shë e, mërë ditë sërë ditë, mërë, pa, sa të po. Pa i ka po zërë, mërë, do shë mi shu porët për Kosovë. Pa, që ka po zërë, o do shë mi këshirë mirë. Se që, a ta kalëzë edhe një heqoje. Po i të foli keqë për përca bibit, ja, pa lidhe. Ja, kërë së foli keqë, fjallë të mija, te kërorë ma vënë. Ju kujturë, mu në 60 sene, njejtu më ka bo vaki, po më duke që pesho vetën si gjallirë. Ty? Ha? Ty të ka bo vaki? Mu. Ha? Ju më konë të punu në Sloveni. Po. A për di ku i bjerë? A ty më konë në ushtori, në Liska Bistritë. Unë ushtori më konë qera ka. Po. Edhe, i pa ta bon që ushtori atëherë në farku 50.000 banka. Po, rengon. E, bobën smut, ty bë, me të kalëzu drejtë. Të e bo meni më konë, ati qej, e me s'ti qej, ati qej, e me s'ti qej, se baba ju në... A Martin? U konë këtu i pra dy jo, ku? Edhe kur s'ka pas zvi? Nejme, ati që më thonë, ja, unë e vishë për javë në foli. Unë shumë levë zdi mu bo. E, ma nike zemra me si qëmë, thejke di, shka se s'ki për koj qënë. E, ashtu kështu s'na kalonë sen. Po, petë, thash, hajt, bob, e zatita që shtu një gjollë të rinë atë farvokti, i adha shta puhë, si që kënë shpeth, a i qëj, drejtë në spitalë, tha këmi që. Mi murë, korë, se këmë pomo. Ama une, ja këmë pas bo halal. Ja dha, habib, une se ja boj halal, korë. Po, ti i katil, ti i prishtni. I shola i loshe, a njerë që i ka morë 50.000 franga të hujët, i shola i loshe, blinë. Më së gotë, Martin, nuk kom i gëzu, ja bëja një aspeti. Bacabib. Qëre që të sahat i mirë, i shtrajt e makaroni shë. A njere që, a njere që i merë 50.000 franga për doktorije, e i hanë, nuk i shën vend vetën, a i do të më konë njere i poshtër fort. Vaba, që ashtu me në jelë, Martin? A i do të më konë shën e madhë, a bacabib. Aaaa. A njere që i hanë poret e smunjes huj. A i nuk ka njëri ma të poshtër, se në s'pe di kush është. A, son e jo, se me mujt me ditë. Ma shen e ma të poshtër. A që e për dalin pi juve që pi jep një gjënë kësës, ha. On me mujt me ditë. Kush është, shko ja abdurin, thë ma lalt kërë.
A ke nona herë me menu me full me vetë vetën, a thu, pëse t'ka bova ki tonë këto sene, me të smu gruja, me të shku parët, me dhe gruja, me mjetë vishkëm. Smuja është mi zëtit. Se? Smuja është mi zëtit. Po tani shka për shka me parë, po thu ishë shnërë. Unë e vështë këtë tam. Për dhe ku këthi. Unë e sot, sot më falë një dhe. Pa i për bendit sëtit për një plak të sot mjera. Po së konë plak, marë konë. Gjarat e dy vjesh, ma të mirë një sti. Pa, ma, ka kulluat, mo. Sot doktor të sotit pa pare, s'po, nuk për prekush. Qa, shto është marrë? Pasha zote des për që të merë kush në dorë. Frekjum konën e a, a, liman. Kuj e konë? Po shtrina pak, se s'po mojnë gjithka, jem su, me shtrinë me ne. Kuj e konë ti? O, ne jem konë, në bëllont, vëtën të injekcija. Po? Nuk keshim thanë dirë blimë bërë naturën. Pa, peshe, pa pare, s'o mbë kur gjo. Valohja njëri që i pasa hongra të pore, ku ka njëri kesh? Kur dula, ujlë nëva hes njën banatur i bleta 2 kg, banona hajt. Pa qiru i këm hongra. 4 dit, veç me di që shumë konë zarë kapsë. I sholla dzeher i bohen ati personi, e ty i sholla, zotit jep gajret. Amen. E të i këm shtinë punë. E tjeru në zotit fjumë, eh? Po thamë, do të me punu, pa punë s'ko. Ja, bejta limoni punën. Basa Limonio Pontori madh, është gjallnik i madh, edhe djemë ti kanë punu në shëshër zotët. Ju ke gjindë dhe ti djollit shumartën. A ti e, kur s'arroj? Na në Gërbeqë e kanë në bosh njën i tjetërit, o, Basa Limonio. Ku usha paska konë, o, Namil, o, Liman. Ku usha paska konë? Ku, ku, më konë se ti? Zhek e kam. Asë të posë kisha qërë. Vesh me mujtë me ditë. Kur, s'ta ke ditë? Ku shë konë? Ja që. A shumë, Më konë si ti, unë më nuk kom shkarë nëjti ku ke fikë me të tana, bre? Jo, abe, plët shpinë e kam. Kumë plët? Plët shpinë e kam. Po, në unë një kusha që një sa atjine sëtu, kur kushë të një me thëmë, një bardakuj. Ska metë kushë në katonë, bëtë, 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 Rënia ka ndolë jashtë, plesht ka ndek, ka metë ka të unë shkret tash. Tash po shkojna për të po me online. E pse më gjabë, shatër? Bacabim, po jashnoshin kujt njëni tjetër në për Facebook, në për Instagram. O, Liman, ku kusha t'ka gjithë ty se këpë mënurë me dhëmë të lykrit me kësë, po valoj une, ma amis t'a bëjt borë. Liman, ka evat i poshë grotë në shatër. A e dojnë me këshyri ashtë ka përbohën? A e këshyre dhe? Ja, ja, mërën sy, ja! Ja, nuk shiri unë ashtu, po ka e era jo është për rrath, ta këllëshin shu midën. Po, a? Këseshin që shkëseshin. Ja, idioli... Ata të liozët, ata ja, të liozët kanë zjafet. Mire, ditë në bërtonin, a? Ja, ja në gordë jënë. Në bërtonin, a? Ja, të më veti, a i tha, a me anol zjafetin, dhash ju. Ja. Më se nalë. Hina është ti nga kryshka me po, shëdet një, të shim njërë, të shim klapin. Ja, ja, shmarë. Kjo këseshi, thasha kini deka dorësëm, pëshurun të obë, thasë të lutësën e këna po. Ta zdi, ti ishe fikë për temel, për të kalëzëj. Martin, zërët e falem njërë që këtë. Zotë u loshë, noshë u loshë gërët, e mos mërziti. Mërzi mos pashë. Me në kjopshë, kopshë, si kryjë për në zjarëm. Ha, se i nuk të të kompozë, dajnë. Po ku që lajarë kjo. Ti ku morë 50.000 dhe një gjojnë shumë. Ta, shto hishë mos detë, Allah, hishë më detë, falem dirit shumë. A bjerë në kosha lukë. Qo falem dirit? Hale, po të. Oh, hajt një malë. Hajt. Hajt një malë. Hajt, bo. Një malë, parem një liman, një malë. Parem në amë një njëherë shumë. O, liman! E, piqoj me liman, a pa liman. Me portokal. Aj, në umë. Aja, bu në mirë, Martin. Transporti i kufomave Addheu. Jemi këtu për t'ju ndihmuar. Bëjmë organizimin e dokumentacionit dhe transportin e të ndjerit nga e gjithë Europa për në vendlindje. Transporti i bëhet me veturë dhe aeroplan. Addheu.
Ortopia e buzqeshjeve, Dini Dent. Një hap tutje në teknologjin e fundit dentare. Ngjitje e dhëmbëve me zirkon Emax Veneers. Ortodonci, drejtimi dhëmbëve. Rentgen digital 3D. Implantologji, mbjellje e dhëmbëve. Një ambient modern me 7 sala të reja, këshilla kirurgjikale ortodontike nga profesionist, klinika dentare Dini Dent.